mas tenho tido ver de mim a troquete. Merito-me de música e ti nunca copton. É um que ama a farta a tragoi que elimina sai. Shiko qieli dhe kujto të qeshurën time. Gjëra thelbësore nuk mund të shihen me sy. Shiko lart dhe do ta kuptosh se isha një frikacak. Për të gjitha gjërat që më dhuronin jetë, andaj nuk arrita ta kuptoj çdo të thotë të jetoja. Nëse një ditë rritesh, do ta kuptosh se sa pak njerëz të gjallë ka, nga se ne vdesim çdo ditë nga gjërat e vogla, dhe fundin e arrim pa e kuptuar këtë. Ne vrasim çdo ditë dhe thyem krahëndrash. Jetojmë ditë të trishta nga se harrojmë. Këtë e bën shumica e të rriturve. Gjërat më të trishta janë ato që një njeri mban mend. Imagjinata krijon më mirë vetvrasje. Nëse një ditë vendos të largohesh dhe më harron, sa asnjë çmenduri të mos të kthej pas. Ti rrëzosh yjet në qiell dhe gurë në kull. Të betohem që nuk të rrinë kopshtin ton. Ndrethë shuar ati ujt, rënjit në këndu i kthej, e do marra ratin. Dhuroj e diku dashurin e fëmijëve që nuk i patën.